Tradhtia është një nga fenomenet më të përhapura në shoqërinë tonë dhe shfaqet në forma dhe marrëdhënie të ndryshme, jo vetëm ato martesore. Për shumë njerëz, tradhtia është e pafalshme, megjithatë duket se ka një grup njerëzish të cilët janë të prirur të tradhtojnë më shumë. Një studim tregon se gratë me gjoks të vogël tradhtojnë më shumë. Së fundmi, në një studim me 1000 pjesëmarrës në Britani, ka arritur në përfundimin se tradhtia varet nga madhësia e gjoksit të një gruaje. Për këtë studim u anketua 1000 gra që kishin marrëdhënie seksuale për të zbuluar madhësinë e gjoksit të tyre, që kishin më shumë gjasa të tradhtonin partnerët e tyre. Në fund, studimi tregoi se gratë me gjoks të madh janë më besnike ndaj partnerit të tyre dhe kanë më pak gjasa të tradhtojnë. Studimi tregoi gjithashtu se gratë me gjoks të vogël kanë më shumë gjasa të tradhtojnë burrat e tyre.